A jeni gëzuar ju që 17 shkurti është fiks 3 ditë pas 14 shkurtit? Qysh? Jeni të gëzuar që 17 shkurti është 3 ditë fiks pas 14 shkurtit. Ditë e dashuruarve. Pra, Aha, le mora ja sa së Ai, dita dashuruarve. Nuk jeni fare të gëzuar që i përkon është afër, janë afër me njëra tjetrën. Ne jemi të gëzuar me 28 29 nëntor, Po? se është afër fund vitit. Festojmë dyfish. Jo, dhe na jena gëzuar, edhe edhe ashtu Ju është. çfarë festoni më shumë? Festoni 28 dhe 29? Çka festoni ju edhe na festojna? Çka festoni ju shqiptarët 28 dhe në 29, Shqipëri po. edhe na festojna këtu në Kosovë. Por pse s'paska fare këtu nuk paska në organizim? Turit nera. Këtu në Kosovë? Po nuk paska organizim, nuk paska festë. Kemi ardhur pasi nga Tirana, kemi Allah i dy orë që kemi ardhur. Dhe s'paska fare domethënë. Sigur e dinin këto që do vinim ne, prandaj ndalëm muzikën. Festët. Qysh? Kjo është, duhet të përktheja pak gjermanisht. Gjermanisht qysh. Fest.